Në këtë video do të tregojmë se si përgatitet gjiza për fëmijët vetë në shtëpi. Le ta shohim hapa sapi. Në një tenxhere hedhim 2 litra qumësh. Ky qumësh ka përqindje të lartë të yndyrës, 3.5%. E kam zgjedhur me arsyen për t'i dhënë shijen e vërtet të qumështit dhe gjizës që do përgatisim. Ndërkohë, ndezim zjarin dhe lëm qumështin të ngrohet. Kjo është uthull, na duhet 25 ml prej saj, të cilën do t'ja hedhim qumështit për të bërë gjizën. Me një lupë, e trazojmë qumështin vazhdimisht dhe shofim. Ja tek është formuar masa e parë e gjizës. Këtij procesi do t'i shtojmë edhe disa pika limoni ose gjysmë lugë e vogël limon dhe do vazhdojmë sërish ta trazojmë derisa i gjithë qumshi të na kthehet në gjizë, por do ta shikojmë në vijim. Pra, ja tek e shohim që gjiza tashmë është formuar dhe qumështi pothuajse është prerë dhe ka formuar një shtresë të trashë. Do të na duan edhe 2 minuta të tjera, kështu që vazhdojmë e trazojmë derisa i gjithë qumshi të kthehet në gjizë, që ka një pamje të tillë. Në rastin e përgatitjes së gjizës për fëmijë, nuk do t'i shtojmë prip. Hapi tjetër i radhës është kullimi. Me një gjezve, marim gjizën e formuar dhe fillojmë e kullojmë me një kulluse në një end tjetër. Ky është një proces i thjesht i ndarjes së gjizës që kemi formuar nga uji. Tashmë e kemi kryer dhe vazhdojmë përsëri ta lëmë të pushoj derisa të kulloj i gjithë uji. Nëse e duam të thatë, duhet ta lëmë të kulloj deri në 10 minuta. Nëse e duam pak me ujë, 5 minuta janë të mjaftueshme. Unë e përgatita një gjizë të thatë dhe për këtë e lash 10 minuta duke i vendosur dhe një kapak. Dhe kjo është gjiza e përftuar nga qumështi. E marim, e hedhim në një kuti, e cila mjafton të jetë me kapak, pasi do ta ruajmë në frigorifer. E hedhim të gjithë dhe ajo që është më interesantja është të shohim se sa gjizë është përfituar nga 2 litra qumësh. Dhe për këtë unë do ta peshoj në një peshore, ku në fakt do ta peshoj së bashku me kutin, por do marrim parafërsisht sasinë që është rreth 400 gram. Pra në 2 litra qumësh përfituam 400 gram gjizë. Pjesa tjetër e mbetur, që është uji, përsëri dhe këtë do ta ruajmë. Unë do ta ruaj në frigorifer, pasi do ta përdor për përgatitjen e brumrave të ndryshëm të recetave të tjera. Për shembull, për të zënë brumin e bukës, është një recetë, ose për të bërë brumin për byrek, mund ta përdor në kuleçët e mëngjesit apo petullat, por pse jo dhe për të bërë ullall duke e shtuar kosit. E hodha në një shishe qelqi, e cila ka kapak, në mënyrë që të qëndroj më e freskët dhe më mirë e ruajtur. Së bashku dhe kutin, i vendos në frigorifer. Kam shënuar dhe datën në mënyrë që të di se sa ditë janë që nga përgatitja.
Faleminderit që më ndoqët.